Të rregull që kemi në DTV rrëfime, kemi vendosur që kësaj radhe që kemi ju mësafir të nderuar. Mësafiri nderuar për shumë shkaqe. Unë sa di dhe sa këmujt me për cilë, kemi qenë bashkë në pajtimet e gjashme. Kemi për cilë sa e sa manifestime kushtuar shëntorës sonë Nëna Terezë. E të tjera, këtu dhe gjithandej në përbot. Pre nga do t'ja fillonit këtë rëfim prej cilës mosh, prej cilët start? Nëse mirën vitet 80 prej 81-shit e këndej, kanë qenë vitat e sprovave të sfidave të ndryshme, dhe unë jam i lumtur se kam qenë pjesë e popullit tim dhe kishës katolike në popullin tim, në gjitha baticat dhe zbaticat, në gjitha kërcënimet dhe rrezikimet. Bile, përpara se të formoheshin edhe partit, në krye me prezidentin ton, Dr. Ibrahim Rugovën, kisha jonë, në krye me tashma të ndjerin, Imzotnik Prelën, i ka para pri shumë ngjarje dhe ka qenë jo vetëm mbrojtëse, por edhe artikuluse e ngjarjeve tona dhe jemi mundua ku kemi ditë dhe ku kemi pasur mundësi ta plasojmë të vërtetën. Jo pse ne jemi shqiptarë, por pse ngjarjet ishin fatkeqësisht jo të mira, mos të them krejtësisht të këqija dhe në dëm të popullit tonë. Prandaj, jemi identifikuar dhe motoja e ime, motoja e kishës sonë, ka qenë fati i popullit tim, ashtë edhe fati im, që është moto e madhe e Bogdanit të madhe dhe të pavdekshëm. Prandaj, unë i kam krye studimet post-universitare dhe kam doktoruar në Romë në vitin 1975, në Universitetin Shtetëror La Sapienza të Romës, psikologjinë shoqërore, paralelisht kam krye filozofien dhe kam diplomuar, kam krye teologjinë dhe kam diplomuar, me një pregaditje të tillë të trefisht filozofi, teologji dhe psikologji, kam ardhë që ta shërbej Zotin në popullin tim dhe në kishën time. Dhe, thanë të vërtetën, në vitin 1975, kur unë definitivisht këthehem dhe jam familitar në Ferizaj dhe sekretari i Peshvit Nik Prelas, unë nga prizma e asaj që ka ishte përvoja ime 7 vjeçare në Romë, këtova që shumë qka nuk është në regull, por një pjesë e madhe e popullit, mos e thamë të gjithë, ishin pothuaja se të dehur dhe mendonin se çështja shqiptare përfundimisht është zgjedhur mirë. E hetova që kultura jonë, që krijimtaria jonë, që qytetërimi ynë i atërshëm ishte i kriposur me ideologji komuniste dhe social-komuniste dhe marksiste, dhe sidomos ishte elementi pan-slav, ai i cili nuk e lente popullin që t'i qelim sytë dhe t'a kuptojmë vazhdimësin ton historike prej popullit ilir, në popullin arbror dhe pastaj në popullin shqiptar. Dhe mu për këte, 4-5 vitet e fund para të shërbimit tim, kanë qenë vitet e hulumtimit, vitet e vrojtimit, vitet e analizës, ku jemi mundua ta kuptojmë sa më mirë impulsin e rrethanave dhe të ngjarjeve, ta gjejmë fijen e lamshit, si thot populli, dhe kjo definitivisht u tregua qysh me vitin 1981 me demonstratat e famshme, se
diçka nuk është në rregull. Kështu nuk mund të shkoj më. Dhe populli ynë dhe Kosova jonë e vogël e ka dhënë një kushtrim, e ka dhënë një alarm atëherë Jugoslavisë, Mesdheut apo Ballkanit dhe botës se këtu po vlen diçka dhe nuk është në rregull. Mirë, po fatkeqësisht ngjarjet e vitit 1981 u interpretuan në mënyrën më të keqe, në mënyrën më tendencioze, si nacionalizëm, si ekstremizëm, si fundamentalizëm, irredentizëm, deri edhe kanibalizëm. Do me thonë, ata shkuan në interpretimin, vend që të kuptohet se ishin shaj, sikur dhimbja që i jep shaj trupit, diçka nuk është në rregull në trupin tonë, në shëndetin tonë, ashtu edhe në ngjarjet tona. Mirë po, ato u keq interpretuan, u shuan me dhunë, shpeshere me burgime, aty këtu edhe me gjakë, dhe 1981, 1989, kanë qenë vitet e sprovave, vitet e vujtjeve, vitet e vështërsive ndërmat lojlojshmet, ku, thëja se gjdo shqiptar, ashtë, në thojza, ashtë përpunuar nga policia, nga bisedat informative, për të parë kush je, çka donë, me çka merësh, e tjera, e tjera. Dhe unë jam i lumtur dhe e falenderoj Zotin, dhe e falenderoj i peshin im Zotnik Prelën, që pati besim të plot në mua dhe mi la durët e lira, dhe ai ishte me shumë miqë që dashamirë tjertë që kanë qenë prapavi dhe bashkëpuntor, nese kam badi çka, ashtë në rend të parë ndihma e Zotit, përkrahja e miqve dhe dashamirëve, e njerëzve të vullnetit të mirë, të cilët hetuan, dal nga dalësi unë, që këtu diçka po zihet, këtu diçka nuk është në rregull. Dhe kush ju doli në krah, që ta përkrah, do më thonë, këte zbulim të ujin, ose këte ndjenjë që e kishit se diçka nuk është në rregull? Kush janë bashkëpunëtorët e juaj të parë, të afërt, ose që e kanë për krah, një mendim të uaj në të po? Do më flasim për të të një të të nëmët. Ka shumë, më, ndërta gjithësësi, me knashti mund të përmendi Mark Krasniqin, mund të përmendi Anton Qetën, mund të përmendi Zekiri Canën, mund të përmendi Zef Mirditën, mund të përmendi edhe shumë e shumë personalitete tjerë, sidomos tre krijues me lanë për shtypje të jashtë zakonshëm, ishte Ali Podrimja, Faredin Gunga dhe Rifat Kuka, po ashtu Azem Shkreli, e tjere tjerë mos të hinë në bërqë, e mos të jesë bërqë pa i përmendun, por unë kuptova një gjë, se këtu çdo gjë ishte e politizume, e kishte një prapavi, e kishte një dyshim. Po ju tregoj vetëm një ngjarje. Në vitin 1981... Shumë prandaj një ditë në tregoni më shumë ngjarje. Po, 1981, unë arrita, pasi e botova librin Nana Jonë Tereze, ta bindi televizionin italian Rai Uno, që të vinë dhe ta bajnë një dokumentar kushtuar jetës dhe veprës e Nanës Tereze. Ata e pranuan me kënaqësi. Erdhen dhe në Grand e patëm një takim me kryeredaktorin, me kameramanin, me regjisorin, me krejt ekipën e tyre, dhe ishte një takim në cilin unë ftova si atëherë ishte drejtor i Kosova Filmit Azem Shkreli. Po, ndërsa e thova si studius dhe si njohës të mirë të shpirtit dhe të popullit të Anton Qetën, dhe e bam një bised para prake. Në atë bised, ata mbetën shumë të mahnitur nga fjala, nga qëndrimi, nga njohurit që i kishin këta dy bashkë biseduës që i përmenda. Dhe më kujtohët drejtori i ekipit që kishte ardhe për të bërë filmin me tha, tash po zbulojmë se në popullin tuaj nuk shenka e madhe vetëm Nana Tereze,
Nëse populli juaj mund të matet me këta dy burra, atëherë ju e paske një popull të mrekullueshëm. Ngjarjet e thellë të nisit nuk e mundsuan këtë gjë, ata pas disa dite të hulumtimeve, të gjurmimeve, të vizitave të ndryshme, i përjashtuan prej Kosovës, kështu që krejt filmi atër u zhvillua në Maqedoni, Maqedonët e shfrytëzuan rastin që në vendet të ndryshme, me veshjen e ndryshme, t'ja japin tiparat dhe karakteristikat slave e tjera e tjera, që është filmi Zëri, ku i madhi dhe i pavdekshmi i ynë femiu ishte baba i nanës Tereze dhe Liljana Kavani ishte gëngje Bojagjiu. Kjo e tregonte se si dalgadale populli nxirrte prej xhirit të vet, prej nëntokës, prej përvojës njerëz të cilit kishin pamje, kishin vizione, kishin vegime dhe e kuptonin fort mirë atë çka unë ju thosha. Në takimet e para, më thoshin, çka nuk është në rregull, tashmë ne jemi popull, si gjithë popull i tjerë të Jugoslavijës, i kemi të gjitha të drejtat, tash dalgadale, po çilet edhe universiteti, po i tha unë, nuk e di, prej nga e keni këtë vetë knaqësi, por gjërat fatkeqësisht nuk janë ashtu. Ajo që pastaj u dëshmua dhe populli, për du me thonë, kishte njerëz të cilët dilnin prej popullit, jetonin me popullin, por nuk binin në gratska të rrethanave të asaj kohë, por kishin vizion, kishin vegim, dhe unë në librin tim që ja kom kushtuar 20 burrave të mdhej bashkëpunëtorëve të mi, miqtë të mi në Amshim, pikrisht kam dashtë të bëj këtë analizë. Nëse kam bënë diçka, atëherë Zoti dhe miqtë të mi në Amshim kanë qenë bashkëpunëtor, kemi jetuar, kemi vepruar, çka kemi ditë dhe çka kemi mundur. Këtu duhet ta përmeni një thënie e cila më tingëllon në vesh, e kam në mend dhe në zemër, Ib Zotnik Prela thoshte, kemi provuar gjithçka përpos vorrit. E tash po i them ti e provove edhe vorrin, ndërsa unë mbeta për të përjetuar edhe ngjarjet pas teje. Prandaj, ky popull është një popull i vujtjes, është një popull i sfidave, është një popull i pathyshëm. Është një popull te cilit vetëm duhet t'ia japim frymëzimin dhe motivimin. Dhe dëshira ime dhe puna ime dhe shërbimi im që e kam ba si në aspektin kombëtar, si në aspektin kishtar, pikrisht ka qenë kë. Ta gjejmë damarin e komunikimit, t'i flasim prej zemrës zemrave, dhe t'ju tregojmë njerëzve se ne nuk kemi kufër synimi dhe qëllimi tjetër. Synimi ynë ashtë e mira e përbashkët, ashtë paqa, ashtë mirësia, ashtë dashuria, është jeta, është vlazëria gjithë shqiptare. Dhe këto vite kanë qenë vitet e përpunimit. Për atë kanë qenë një lloj 89. Po, kanë qenë një lloj testimi apo një lloj ushtrimi në palestër që të dalim në skenë edhe atëherë ta dëshmojmë dhe t'ia tregojmë botës kush jemi ne, çka duam ne dhe si duam të realizojmë këtë. A është rezultat i ti angazhimi tuaj edhe aksioni i pajtimit të gjaqeve një plagje vjetër e jonja shqiptare? Gjithsesi, viti 90 është për ne viti i madh, viti i bekuar, unë e kam quajt pranvera e madhe, sepse kemi pajtimet të gjaqeve, e kemi themelimin dhe veprimin e shoqatës humanitare bamirëse të Kosovës në Nana Tereze, dhe kemi krijimin e sistemit paralel në rend të parë shkollor, pastaj edhe shëndetësor në kuadër të shoqatës. Prandaj, këto tri lëvizje kanë qenë përgjigja më e bukur e atyre sfidave të tmerrshme të jesh apo mos të jesh, që i bani Serbia apo Jugoslavia në krye me Miloševićin. Ne, atëherë, e dham pjesën më të mirë të vetë vetës, e afruam, e bashkuam popullin,
e motivuam dhe e galvanizuam popullin që tjetë vetvetja dhe ta kërkojnë me këmgullje të mirën, të drejtën, të vërtetën, jetën, mbi të gjitha dashurien. Po ju tregoj vetëm rastit të verat e Lukës, kur kam pa të ri dhe të reja, të cilët e shpërthakojnë edhe këmishën për para tankit, dhe të cilët thot vraj, unë kam ardhë këtu për të festuar jetën, për të festuar pashën, lirien dhe demokracien dhe pështyn tanksin, atëherë kam qenë masa i bindur, këtë popull nuk mund të shkatrojnë ma askush, jemi të pathyshëm sepse jemi bashkë. Dhe këtu edhe është kuptimi i gjithë këtyre ngjarjeve. Ata që nuk i kanë përjetuar, unë me të thënë drejtën e dua shumë rinien tonë. Rinia jonë është e mrekullueshme, shpesher ka lindur në ethe dhe në ankthe, kur ta mendoj se në qendrën nëna kanë lindur 13.500 e zdisë sa fëmi që s'kemi pas mundësi, ashtë t'i lam 24 orë me nanën, po ashtë dashtë t'i thësh fisnike, u rritë dhe u gëzofsh me te, lëshoja tjetërës vendin për lindje, unë aty e kam pa se është një popull që e do jetën, është një popull që e do vetë vetën, është një popull që i beson në vlera dhe virtyte, është një popull me plot ide dhe ideale. Vetëm ato duhet dikush t'ja thotë. Dhe kjo e lindi të madhin dhe për mua të pavdekshmin mikun dhe vllaun, vizionarin ton dhe profetin Dr. Ibrahim Rugovën, i cili nga ky brum i mrekullueshëm dalgadale filloi ta përgatisë dhe gatoi një bukë e cila është buka e vllazërisë gjithë shqiptare, buka e pajtimit, buka e solidaritetit, buka në të cilën nuk dorëzohemi dhe nuk heqim dorë prej vetvetes, prej gjuhës, prej traditës, prej kulturës, prej qytetërimit tonë të lashtë, ilir, arbëror dhe shqiptar. Dhe përgjigja më e bukur, dhe bota u mahnit, në pajtimet të gjaqeve, unë kam pas kontakte të ndryshme edhe me përfarsus të ndryshme të huaj që fillun dalgadale të na përcjellin, ata nuk kuptonin më ku janë, nuk kuptonin më ku shoh ky popull, çka ndodh me këtë popull, sepse kur populli e do, kur populli e do një gjë, kur populli është i bindur, kur populli është i motivuar, ban mrekulli, ndodhi populli. Dhe kjo është ngjarja ndër më të bukurat, në cilat unë si vlla i vogël para një populli të madh, kështu shpeshherë kam thënë, e kam di vetë vetën bubrec, para një populli të mrekullueshëm, i cili kur s'na ka kundërshtu, kur nuk e ka shtru pytjen, pse, kur, si, ku, me ka, e tjera, e tjera, por ka besuar sepse na ka kuptuar se ne jemi pjesë e tyre. Dhe kjo është ajo, gjëja ndoshta më e bukura që e krijuam, ndjenja e përkatësia së përbashket. Ti je pjesë e imja, unë jam pjesë e jotja. Dhe unë dhe ti formojmë një mozaik, që është mozaiku që quhet populli shqiptar. Dhe pikrisht deshte të dalë këtu, sepse në të rubrikë në Gjevat Kryeziu, dhe në Gjevat Kryeziu është i të njëjtit mendim, sikur se që po e thoni ju tash. Jo vetëm Ulla Xhevati, gjithë kemi qenë të njëjtit mendim dhe të njëjtit qëndrim. Bukuria, po të tregoj vetëm një ngjarje. Ishim në pallatin e shtypit në ato vit të erta dhe unë shkova për t'i vizituar atëherë redaktoret, gazetaret tanë dhe për t'i motivuar dhe për t'i thonë burra, tash, kjo është luft pa luft. Edhe ajo na pret, për ne duhet t'a fitojmë në rëndë parë luftën pa luft. Dhe porrime po bisedojmë. Edhe ndër tjerë, gazetar, shkrimtar, publicist, ishte edhe Ali Podrimja. Ali Podrimja po më shikon disi me han me sy, aq interes, nuk e thot asnjë fjalë. Edhe unë i thom, fol Ali, tha, çka me fol, tha, kur unë dhe ti po mendojmë të njëjtën gjë, vetëm ti po e formulon më bukur. Kjo ishte për mua, do të thënë dal ka dal, populli, e atëherë i thash,
Ale, asti s'më ke thanë mu, asun s'të kam thanë ty, të mendojmë apo të kemi këto qëndrime. Por jeta në banë që ti kemi mendimet, qëndrimet dhe vendimet e përbashta. Prandaj, atë që ka thanë Mulla Xhevati, atë që e thot kushdo që ka marë pjesë në revizjet tona të mëdha, është e vërteta e madhe dhe shajte. Jeta në mësoj, jeta në detyroj, jeta në afroj dhe në bashkoj, që ne të kemi mendimet e njajta, qëndrimet e njajta, veprimet e njajta, dhe kjo e përforcon të gjithni e ma tepër vlazërien tonë gjithë që pare, dhe kjo ishte fuqia që na bani të pathyshëm dhe të pamboshtër. Dhe ku është roli i nënës Terezë në formësimin tuaj dhe në këte që e thoni sot e sa vite? Unë nënën Terezë e kam takuar me 29 mars të vitit 1969 fizikisht në Romë dhe kur ma nuk jam nda prej saj. E kam pas përshtypjen me takimin e parë të gjindëm para një gjigantit të shpirtit e të jetës. Dhe në ditarin tim të cilin për rëthana s'ka mund të mbaj, aty këtu kam shënuar diçka se e disha se bjendorë dikuj tjetër, por atëhere pa ta shkruhe, nëse Zoti me jep jetë dhe mundësi, dua ta hulumtoj këtë kështjel të mrekullueshme, këtë nën të madhe të cilin e kemi. Dhe u mundova me 17 libra të dalë boç asaj që ka ishte jeta dhe vepra e saj. Nëna Tereze, për mua, por edhe për popullin tonë, ka qenë një frymëzim i pashtërshëm, sepse ajo mori pjesë në format e ndryshme, në rënd të parë me lutje, me vizitat e saj 1970, 1978, 1980, 1982, 1986. Deshti të vi edhe në vitin 90, por rrethanat ishin të tilla, në përmes Amerikanëve ju tha, sërish shajte se është te për rrezik për te dhe për popull, mos të hyj në këto ngjarje të paparapashme, dhe Amerikanët e kishin atë revizionin e qartë se çka do të ndodhë. Dhe për nëna Tereze, gjithmonë ka përcjell, gjithmonë e kemi informua, këtu duhe mos t'i mbes bërç, se jam bërç për amshim im Zotnik Prelës, nëse kom ba diçka, merita të thash është e Zotit, e ti edhe popullit, e gjithë popullit. Im Zotnik Prela mua ka dasht Sibirin e vetë, dhe me ka përkrah pa kur far rezerve, dhe me ka dhonë durë të lira dhe që shlohet blanko me fletë të bardhë që unë të veproj. Dhe në këtë kuptim, ai mua shpër, jo vetëm që me ka frymëzuar, me ka motivuar, po me ka përkrah në çdo lëvizje. Dhe me ka thonë, rrezikon shumë, unë nuk mund të them bën apo mos e bën, por ti atë çka e bën për kishën tonë dhe për popullin tonë, neve në nderon dhe në paracet me dignitet para botës. Dhe unë e kom pas të mjaftush me këtë gja që ta di që e prori im ashtë i knaqër me mua dhe e ka besim të plot, kuptohet shpesh herë i kemi diskutuar dhe i kemi formuluar gjona. Dhe këtu duhet të ndërlidhem, i peshvin i këprella, nuk ka kancelari, prej vitit 1981 deri në 89, pastaj edhe ma vonë, gjdo në gjarje që ka ndodhë në Kosovë, ku është shkelur identiteti, digniteti, personaliteti i njeriu tonë, ai ka shkruar, ka denuncuar, ka protestuar në gjitha ambasadat e atëhershme që ishin në Jugoslavi. Bile më kujtohet kur kemi qenë Beograd dhe në rastet e ngjarjeve të trishtueshme të sikurse ishin minatorët apo ngjarje të tjera ku ishin vrasjet dhe burgimet e ndryshme, personalisht kemi shkue deri edhe ambasadës e Kinës edhe ambasadës e Rusijës, personalisht të dera ja kemi dhënë dhe i kemi kërkua që të na japin vërtetimin se e kanë pranuar letrën tonë protestuese. Kështu, i peshmi ynë e ka bani shërbim të jashtëzakonshëm se ishte lidhja e halka mes nënës Tereze dhe kishës dhe popullit tonë. Ai
vazhdimisht e ka informua, edhe në përmes meje, edhe në përmes letrave, edhe në përmes takimeve të ndryshme, në Nën Tereze për çdo gjë. Ajo ishte avokatja jonë, ajo ishte personi që i thoshte papës të Romës, i thoshte prezidentëve të Amerikës, i thoshte kombëve të bashkuara, i thoshte çdo kujt. Ju duhet të bëni diçka për popullin tim. Po ju tregoj vetëm një rast si është jeta dhe si është regjia e Zotit. Më patë të regua Bernard Kushner, administratori më vonë shumë, tha ishim në një fluturim të përbashkët dikun në Afrikë, në Kongo, dhe me një aeroplan të vogël, tha, për plaste era, dhe ne menduam, filluam të bërtasim, të çajm, se mbaruam, tha, vetëm një person nuk u lëviz dhe ishte e qetë dhe nuk jetonte apo nuk donte të përjetonte asgjë, dhe ishte Nana Tereze. Dhe dha Zoti dhe ne zbritëm. Atëhere përçafonim njëri tjetrin e tjerë, Nana Tereze në kësyrë e thotë, sa jeni njerëz të çuditshëm dhe pa fe. Unë ju thash edhe në aeroplan, asgjë nuk do të ndodhë. Dhe mu drejtu mua, tha, ju duhet të bëni diçka për popullin tim. Unë, si themelusi i mjekve pa kufi, atëhere, unë ndala edhe s'po kuptoj çka më me thot. Ju thash bashkëpunëtorëve të mi, unë e disha se kjo është Nana Tereze, por kam menduar se është prej Indisë. E thash, çka mund të bëj unë për Indien, bashkëpunëtorëve? Tha, që mos të koritëm para Nanës Tereze. Bashkëpunëtorët me thanë, jo, është shqiptare. E atëherë ju drejtova dhe i thash, çka mund të bëj unë për popullin e juaj? Tha, ju duhet të bëni krejt çka është të mundshme për shpëtimin e popullit tim shqiptar në Kosovë. Prej atëherit, hera e parë, për i gojës, dhe zemrës e Nanës Tereze e tha, ajo ma tha këtë gjo si kur të kishte profetizuar, ma sa viteve ndodhi që unë të vi këtu dhe të jam administrator i asaj që ka ishte Kosova në formim të shtetit. Prandaj, është interesant retrospektiva që të kuptohen gjonat. Nana Tereze nuk ka lënë vend dhe personalitet pa ja thonë, ka qenë refreni i saj, ju duhet të bëni diçka për popullin tim shqiptar. Ka qenë disa herë dhe personalitetet të ndryshme botërore? Gjithve, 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 prej papës, dhe këtu kriju ajo halka, im Zotnik Prela, Nana Tereze, Papa Gjon Pali II, i cili na ka dash, unë në jetë shkrimit që e kam ba për papën, e përfundoj librin tim, po të kishte qenë shqiptar, ajë s'ka pas mundësi të bëjnë ma tepër se sa qka ka ba. Dhe këtu duhet të përkujtoj në gjarjen në vitin 1981, kur ishim në audiencën e parë private me i peshin im Zotnik Prela, me 21 janar të vitin 1981, na priti me atë përzemërsi. Unë e njohja dhe për para si kardinal dhe ndër të tjera, kur përfundoj takimi, e i peshvi i tha shejtri, diçka e të mërshme vlonë. Kosova është para eksplodimi, para shpartalimi. Papa undal dhe i tha, në poltronën ku jeni ju, shkelqësi, dje ishte biri im Lech Valenca. Dhe mi tha të njëjta gjëra për Polonin, ishte atër solidarë është, paralel që se kemi njopë dhe se kemi ditë, po si është jeta dhe si është Zoti, dhe më tha, i tha i peshvit dhe më tha dhe mua, por ta dini, po vjen koha e demokracijës, do të vdes komunizmi dhe ateizmi dhe po vinë ditët matë mira, jo vetëm për popullin tuj, por për këtë botër. Unë, thënë të vërtetën, kur dëgjova këtë gjahë, u knaqa, për në nën tjetër, fillova të mendoj me trunin tim kritik, mos papa haroj shumë shpejt për 78-ës, kur ishte i zgjedhur për 3 vite, si ishin ende, thom, mos e haroj për i kaka dal, dhe çfarë është gjendja. Dhe, ato e tha, 7 vite kjo, papa,
Na përshëndeti, na falenderoj, na përcëlli personalisht jashtë gjdo protokolli në të djath ishte i peshkri, në të majt isha unë, i qiti durt në shpinën tonë, na përçafoj dhe në një moment të caktuar, kur hetoj se ka kaluar rojën e parë, jashtë gjdo protokolli, ishte i mahnitur me atë që ka i thonim, dhe i bindur se do të fitojnë e mira, e drejta, e vërteta, dhe do të vinë ditë të mira edhe demokratike edhe për ne. Unal, edhe e këshyri pak i peshën, e o këthy ka unë, dhe me gisht do kështu, ndorë më tha. Do t'ju tham një gjamë, para se të përshëndetemi. Unë, pas popullit tim polak, mës shumë t'i edhe popullin shqiptar. Dhe për pak mës të kuritem e t'a pys pse shëjtri, por dishti zoti dhe e ndala vetë vetën, si thot popullin e kafshova gjuhën, dhe pas një pauze, më tha, a e din pse? Sepse keni vujt shumë dhe padrejtësisht, dhe na i keni dhanë në lëntërese. Kjo ishte për mua, për i peshën, një këprella, një shaj i sigurt, më kujtohet i peshën, unë e thira liftin për të zbritën, më thot i peshën, s'ka nevoj për lift, shkojmë shkallëve, i kalon të ka 2-3, thash për e thënë krytë, a i po më thot, kur kemi dalë në sheshin e Shëmpjetrit, e ka këshyrë, si kur në jetë, më ka përqafuar dhe më ka thanë, do lush, shpetuam, Zoti është me ne, Papa është me ne, bota do t'jetë me ne. Vetëm, ne duhet të punojmë bashkëmisht dhe të falenderoj për shërbimin që po e banë, që po informon botën që ka po ndodhë në Kosovën tonë dhe në Jugosllavinë. Në vërtet, domnjushë, gjatë kohës së luftës në Kosovë, cilë është kontributi juaj, që ka keni mujtë ju me bo për atë kohë, atë të rështirë, ku ishte popullinë? Kam bakrej që akom ditë që akom mund, isha familitar në Binqë dhe unë qela kishën, qela shtëpien qelen time, qela shtëpien e motrave dhe i kemi pasë prej 150 dërin 300 vetë, natë e ditë, 78 ditë dhe netë të bombardimeve të strehuar aty. Dhe shpetova ata, shpetova dignitetin dhe personalitetin, ju thash njerëzve në meshën e fundit, thash, unë askujt si thamë rri, unë askujt si thamë shko, por unë një gjapë ju thamë, dhe po betohe para Zotit edhe para jush, unë i gjallë nuk dalë prej këtuhit, unë s'kam popull tjetër, kish tjetër, edhe unë duhet e jetoj me ju. Dhe kjo ishte përgjegja ime, jam i falëndërushëm ndaj Zotit, kemi pas sfida e sprova, kanë ardhë natë e ditë e më kanë thonë do të me djegin për së gjalli, më kanë thonë se i ke terroristët, i ke UÇK-n, i ke ekstremistët islamikë, këtu ti nuk e dinë se kush janë, unë kanë thonë, ky ashtë populli im dhe unë jam prifti i tyre. Pra ndaj nuk ka kush që me ndanë për këti populli. Mund të me ndani, mund të me brani, të me brani trupin tim, por jeta ime dhe shpirti im nuk është ndorë t'juj, për është ndorë të Zotit. Dhe jam i lumtur, është ndër provojat më të të mërshme, i kam pas afer 30 fëmijë në moshën 10 vjeqare. Shpesh herë, pa prind të mos ditë sepse hinin në përshpia dhe ju thonin mrena disa minutave, nëse nuk dilni, do të kalim shpien dhe do t'ju masakrojim juve. Kush për dere, kush për dritare, kanë dal njerëzit, kush pa këpuc, kush pa tesha, kanë ardhen, dhe ata kanë ardhen, jo të unë, për të shpia Zotit dhe të Zotit. Dhe unë ju kom thanë, sa jam gjallë unë, jeni të mirë se ardhën dhe do të kaloni këtu. Dhe kemi kalu bashkë. Në kujtohën në gjarjet ndër më të ndryshmet, atëherë kur mundohesha me një tregim, me një kashelash, me një këndim, me një diçka të qesë fëmit në gjumë, që mos të ndodhin a i të meri i bombardimeve. Dhe më kujtohën një rast, ishte rast sa qesharak, aqë edhe dëshmi
pafajsies e fëmijëve. Dy fëmijë e kishim qel sallën e madhe dhe në sallë kishim i shtrua edhe s'kishim shtretën, s'kishim veshëmbathje, s'kishim ushqim, s'kishim asgjë. Për çka pata? Ju dhurova. Ju dhurova vetë vetën, ju dhurova ambjentet tona, kishën, shpijën, shpijën e motrave, i organizova gratë që në të ditë të pjekin bukë dhe çdo gjë tjetër. Ata fëmijë për para se të binë në gjumë e pysin njëni tjetërin. Po thojnë, njëni për i tyne, po thojnë se bombardon NATO. E kush është NATO? E po i përgjigjet kuj tjetëri, o i marë, NATO quhët sepse ata NATO-n bombardojnë. Ishte përgjigja e mrekullueshme e fëmijëve, se unë mundohesha që pikrisht të jenë në gjumë sepse dridhej shpia. Binin kombonat pa i prek kush asgjë. Gjitha dritaret e kishës në binç prej detonacioneve janë thy. Unë kam qenë në një moment të kremtimit e meshës dhe prej detonacionit asgjë mos kam dëgjuar. Ditë të tëra ishte problem të dëgjoj edhe të kuptoj çka më thotë dikush. Veshti Zoti, e se kom ditë këtë ligjë detonacioni që gjamat ranë krejt për jashta, se të putë këshin ranë mrena, ka pasë rrezik ndoshta edhe për jetën tonë. Me një fjallë, kam bërë këtë shka kam ditë dhe shka kam mundur, dhe jam shumë i lumtur se në binqë, për posë dy vëllezërve në shushkë që u masakruan, që ishin atje afër vorreve tona, dhe një shurd me metë si erdi për i Pozhoranit dhe të Mulliri, ata i kanë thonë ndalu, a i skandije, edhe e masakruan, ne shpetuam pjesën dërmuse të popullit, ne shpetuam popullin. Me një fjalë, ne i dëshmuam dhe i thamë, jeni pjesë e jona, jemi pjesë e juja, ose do të shpetojmë së bashku, ose do të përfundojmë gjithë së bashku. Dhe kjo ju ka dhënë zemër, ata besimtarë, cilët i kanë kalua ato 78 ditë dhe net me mua dhe unë me ta, edhe sot e a ditë i kanë fëmijët e tyre. Disa fëmijët se cilët tashma edhe janë të martuar dhe janë prinder, kur të kohemi, nuk kanë ma fuqi të flasin, një përqafim, një përgdhelje, me lot flasin dhe të regojnë sa e mrekullueshme është kur njeriu i jep krejt çka ka, e jep edhe jetën. Unë jo një herë, por 100 herë gjatë këtyre 78 ditëve dhe netëve e kam dhënë jetën dhe lutja e vetme që ka qenë, s'kam lut asgjë tjetër, e kam lut Zotin vetëm për këtë gjë. Zot, merr më jetën mua e mos lejo ta shoh masakrimin dhe azasimin e popullit tim. Dhe deshti Zotit e gjithë shpëtuam. Bile më kujtohet dita në cilën u tërhoq ushtria dhe policia 13 qershori, unë kam dalë në obor dhe i kam thënë njerëzve se frigohesha në shenjtë e hakmarjes, po na e vrasin, po na masakrojnë njerëz, kam dalë të dera oborit dhe i kam përcjell deri sa kanë shku. Njëni për i tyre, në cilin unë isha në oborin e kishës, më tha, prift, e di se ju kemi lodhur dhe ju kemi mërzitur mjaft. Tash përshkojmë, thash, ju qoftë rruga e mbarë, dhe dharsh Zoti kur mos të ktheheni ma për qëllimet e tila, për gjana tjera, gjithmonë Kosova, gjithmonë popullit shqiptar ashtë mikpritës dhe bujarë, por për këte qka keni ardhë dhe Zoti që i mësë përstritët ma kur, as këtu, as tjetër konë. Atëhere gjujti në ajrë dhe ju dha shenjë të nisët. Deri sa kam pa shpinën e fundit të ushtarakot, apo të policit të serbë që ka shku, unë si jam levhidhë prej derës, dhe së fund kam shku e kam falenderu Zotin, me gjitha të shpetua. Ju lumë të për gjitha të bëmërsi që keni bërë. Unë vetëm edhe një qështë të deshta me eshtu.
bashkëpunimin tuaj dhe kontributin e doktor Ibrahim Rugovës, me cilin keni bërë një rrugë jo të shkurtër gjithë aty në viteve deri te pavarësia. Deshti Zoti, unë doktor Ibrahim Rugovën e kam takuar pikërisht në vitin 1981 dhe e kam takuar në Brezovic, kur ishte takimi i lidhës së shkrimtarëve të Kosovës atëherë. Prej asaj dite, kur ma nuk jam da me atë njeri, dhe kam zbuluar një intelektual të profilit ndryshej prej të tjerve. Ishte një njeri që kishte njohuri, që njifte të kaluar, që jeton të për të tashmën dhe dalga dalë motivohoj për të ardhmen e këti populli. Më kujtohet që më shkoj dur thatë, ja dhurova tri libra të mija dhe librin të cilin e kishmi botuar në vitin 1980, Beslidhja e Re. Ndërsa librin tim, pjesën e doktoraturës time, Roli femës shqiptare në familje dhe në shoqëri, Krishti ndërne katekizmin e parë dhe nana jonë Tereze. Me kujtohët i hante me sy, i shpletonte, më këqyrë të mu, e shpletonte librin dhe më thotë, kjo qenë ka mrekulli. Dhe më tha, ne duhet të bashkëpunojmë. Thamë, profesor, si me të thirë? Tha, jo, jevi vlazër, me thirë Ibro, jam vlau i. Dhe prej atëherit, unë jam munduar që të jam në shërbim, jo të ti, por në shërbim të popullit, si që thoshtë edhe aj, jemi argat. Dhe në këtë rol të shërbimit, apo të argatit, jam munduar kudo që kam ditë, kudo që kam mundur, të jam zbashku me te, të ja qeli rrugën dhe mundësien, unë si përfaqësu si kishës, sepse aj për botën ishte i panjohur, dhe dan nga dal të afilojnë edhe të akryojnë legitimitetin. Dhe ajo që ka është e bukura në gjithë këtë kombinim ishte kjo. Unë kur u ktheva prej Brezovicës e për i tregoj i përgjë dhe thash, e gjeta një profil të njëriut të cilin kom menduar se ekziston këtu në Kosovë. Dhe kush është? Doktor Ibrahim Rugova. Kam dëgju, ose diçka, e kush është apo më, e ja përshkrova momentet e takimet, entuziasmin tim. Aj me qëtësien e vetë, me urtien e vetë, me moshën që e kishte, më tha, mos u gut. Ti nuk e njeh kohën dhe rrethanat. 9 vite në burg më kanë mësuar mua që të jam shumë i kadalshëm dhe i kujdesshëm. Pastaj, deshti Zoti që profesor Anton Qeta, që ishte mik dhe bashkëpunëtor i pandashëm i Ibrahim Rugovës, erdhi një ditë në takim në Ferizaj dhe po bisedojmë dhe ndër të tjera u përmend edhe kja. E i peshkri për i thot, Domlushi më ka folë për këtë njeri në superlativ. Të lutem, profesor, një fjalë vetëm ma të rego, kush është këj njeri? Dhe më kujtohen fjalët dritë pas të profesor Anton Qetës, tha, këj është thesari yn, këj është urtaku yn, këj është njeri ju cilin e ka zxedhë Zoti për një mision të posaqëm. I peshmi e këqyrë të profesor Antonin, këqyrë të mua, dhe mendon të që mos jemi marvesh, mos jemi, ndërsa si shmi pa, le ishmi takua aty për aty, preja sa i dite aranë shumë dyshime të arsyshme që i kishte i peshmi, dhe erdi edhe ajë deri të takimet e ndryshme që i kemi pas të përbashta, një nërë takimet e fundit që i ka pasur dritë pas tim Zotnik Prella me doktor Ibrahim Rugovën, prezidentin tonë, ndër të tjera gazetarët që i e përcilnin e pytën dhe i thanë si kaloi takimi, si kaloi ju, si duket po e qmoni, po e përkrahni dhe po e ndëroni shumë doktor Ibrahim Rugovën. I peshë gjitha, jo, unë e dua, doktor Ibrahim Rugovën, se në përmes ti e dua popullin e ti dhe popullin tim, popullin shqiptarë. Prandaj, Zoti ka dashtë
Regjia e tij ka qenë që vërtet kam takuar dhe kam pas njerëz të mrekullueshëm, të cilëve ju kam bërç, jo vetëm këtë jetë, por në amshim, sepse e krijuam një orkestër të aty në çka janë njerëz të shkencës, njerëz të kulturës, njerëz të artit, njerëz të krijimtarisë, njerëz të fesë, hoxhalarët, vëllazërit dhe e mi, meshtarët, vëllazërit tanë, dhe e bam një bashkim të mrekullueshëm në dallime, e krijuam një mozaik për t'ja dëshmuar vetvetes dhe botës, jemi vëllazër shqiptar dhe e duam, e çmojm, e nderojm njëri tjetrin, se vetëm kështu mund të kemi një të tashme dhe një të ardhme. Dhe metodologjia e punimeve tona të përbashkëta ka mbet dhe është metodologji gjithmonë e vazhdueshme. Në njëri tjetrin ta kërkojmë, ta gjejmë vëllahun apo motrën, për ne besimtarët ta gjejmë edhe vetë paraftyrimin e Zotit. Në këtë mënyrë do ta krijojmë kulturën e jetës dhe qytetërimin e dashurisë, që janë dy shtyllat e mëdha që Nana Tereza na ngriti në piedestalin edhe të nobilizmit dhe të shejtërisë, sepse shqiptari e do jetën. Jo vetëm jetën e vetë, për jetën në përgjësi. Mirë ajo shtëpi që s'ka pleç dhe fëmi, dhe s'ka shtëpi pa pleç dhe pa fëmi. Nga ky popull, nga kjo traditë, nga kjo kulturë dhe nga ky qytetërim rrjedhim edhe ne dhe gjejmë frymëzim të pashtershëm edhe për jetë edhe për veprim të rrjetë. Kurse mua më ngellet, t'ju falenderoj shumë për gjithë që keni bërë dhe vazhdoni të bërë për të popull dhe për të Kosovë. Ja, unë të falenderoj me nxorë edhe lotet edhe dridhjen jo vetëm të trupit, por edhe të zemrët, rrëshethjen, sepse janë ngjarje të cilat mbesin të pashlyshme dhe të paharrueshme në jetën time. Falenderoj Zotin, falenderoj miqtë dhe dashamirët të gjallë apo të gjallë në amshim, që e kanë pas një sintoni dhe harmoni shpirtërore me mua dhe unë me ta. Unë s'kam ban asgjë tjetër për pas një shërbim, sepse të shërbesh për mua dhe me thonë të mretrash. Falenderoj Zotin. Çfarë falenderoj?